Mirëmbrëma dhe miqtëgjojmë shikues të nderuar, me emisionin tonë dhe të juën në sonte drejt për drejt jemi me provitën. Emisionin e sonte ndoja dedikojmë tragedisë e cila dolli më 13 shkurt, më sakt aksidenti tragjik të autobusit në magistralën Shkup-Tetov. Prej ku dhe me thënë edhe 15 persona u thartë autobusit të gjetën ndekjen, përderisa mbi 20 ishin të lënduar. Në fillim, ekipi i emisionit Provita u shpreh ngushëllime të gjithë viktimave, familjarëve të viktimave dhe gjithsesi urojmë që ata personat të cilët akoma janë në spital dhe po trajtohen të kenë një shërim sa më të shpejt. Në studio me ne kemi 4 të ftuar. Mirëmbrëma, Mr. James sonte në Provita. Doktor Ilir Hasani, drejtor në klinikën e traumatologjisë, ortopedisë, anestezionit, reanimacionit dhe qendrës urgjente, njerit kirurg traumatolog. Besim kokën kemi drejtor të shtëpisë shëndetit Shkupë dhe njerit përgjegjës i ndihmës shpejt. Me ne në studio kemi edhe doktor Albert Leshin, anesteziolog në klinikat, dhe me thënë ku edhe i përmendëm më parë, dhe gjithsesi një nga tëftuarit tonë sonte, i cili gjithashtu ka një rol të rëndësishëm për ne këtu sonte në emision, dhe gjithsesi në këtë tragjedi nga se ishte aty ndër të parët që u gjet për të gjitha ata të lënduarit aty. Zoti Uka Lili, komandant i njësisë zjarr fikseve në Tetovë, se më sakt përgjegjës i kësaj njësie. Ndërimet e mia dhe mirëseerdhët në Provita sonte. Fillimisht edhe juve ngushtime nga se dhe ju ishit personat që ishit të prekur drejt për drejt aty, pa gjithçka që ka ndodhi atë natë, dhe besoj se në fillim të emisionit edhe ju keni çfarë të thoni në aspekt të kësaj tragjedie, cila është e para e kësaj lloji në vend, nëse nuk gaboj. Doktor Ilir. Faleminderit për ftesën. Është situatë gjithsesi është mjaft e rëndë. Me këtë numër kaq të madh të viktimave që ndodhen në një aksident para disa ditësh, unë njëkohësisht që të mos markë shumë kohë, e shfrytëzoj rastin që të shpreh ngushëllimet e mia më të sinqerta të gjithë së pari familjarëve të viktimave të këtij aksidenti, po njështu edhe të gjithë qytetarëve, për shkak se ky rast tragjik nuk është vetëm se rast tragjik për familjarët e viktimave, po është edhe për të gjithë ne. Është për neve është në një ditë të zakonshme na u transferuar në një ditë të merruse, kur edhe pranuam këtë lajm mjaft shqetësues. Isha në saltë operacionit me një intervenim, përderisa shefi i reportit të urgjencës, Albert Leshi, të cilin edhe kam përballë, vjen edhe më alarmon se ishte në roja atë ditë, dhe më alarmon se ka ndodhë një aksident i përmasave mjaft të mëdha. Si për fillim, shpirti e donë që të mos besoj, njëriu. Edhe mirë po u konfirmua e kundërta dhe në të njëjtin moment filluam me aktivitete agresive për përgatitje masive të gjitha resurseve të cilët i posedojmë në spitalin tonë, si në aspektin e resurseve njerëzore, gjithashtu edhe në aspektin e resurseve materiale dhe organizative, që të mund të organizohemi në të gjitha repartet të cilët i udhëheq onë. Rezultoi në një për disa minuta, rezultoi krejt puna jonë me një përgatitje, respektivisht një gatishmëri ekstreme, ku edhe ne të gjithë personet të cilët i pranuam, jo vetëm se ditën e kopshme, po edhe ditëve të ardhshme, ishim të përgatitun në, dhe më thënë, maksimalisht, jo për kësi lloj të përmasave, të influksit të pacientëve, po ishim të përgatitun për një, me kapacitetet tona të cilët i kemi, edhe për përmasa dhe për pranim, ndoshta të 10 fisht të këti numri të pacientëve të cilët në kanë ardhur neve në klinikë. Do t'i koka, ndihë ma shpejt, zakonish ku ndonë do një tragedi, është shërbimi parë që në shkon mendja për të thirur, apo jo, ndihë ma shpejt, si u gjetet në këto momente, ko më parë kur ishit në emision, thatë se
ndihma shpejt, edhe pse ka pak vetura, edhe pse ndoshta punon në kushte jo aq të mira, në rast të nevoje mund të organizojni. Mendoni se kaluat provimin dhe a ishit aty faktikisht me gjitha kapacitetet dhe mendoni se ishit të gatshëm për një tragjedi të tillë? Faleminderit për ftesën. Edhe unë gjithashtu shpreh ngushtime për familjarët e cilët të ofrojnë të tyre ran tragjik në këtë rast. Dhe si që edhe para dy javë ishim në emision dhe thash se edhe pse kemi probleme ne mundohemi që t'i dalim me shërbim qytetarëve. Shpesh e kemi menduar se a jemi të përgatitur për kësi lloj raste edhe pse kemi aq kapacitet spaku të makinerive ose të autoambulancave. Mirë po ja që kjo ndodhi dhe mendoj se ne e shfrytëzojmë të gjithë kapacitetin e mundur që kishim si të mjetëve ashtu edhe të resurseve njerëzore. Dhe mendoj se ja dolëm mirë në këtë rast. Janë faktet, janë shërbimi që u bëhatë në atëse. Dhe mendoj se edhe pse e shfrytëzojmë gjithë kapacitetin, ishte mjaftueshëm, po ne gjithashtu që të jemi më të sigurt, kërkuam ndihmë edhe nga ndihma e shpejtë e tollës. Këtu dhe ishtë ndërlidhe më... Ndihma e shpejtë e gustivarit. Këto qendra të ndihmave të shpejtë ishin aty, por edhe që është pyetja më me rëndësia, ishit në momentin e dur dhe shumë shpejt, ashtu si që duhet, dhe me të nati 5 minutat e detale, arta, nga se kishim të bëjmë një relacion, dhe me thonë, e dini vetë shkup të tolfë Laskart, fshati, dhe do me thonë aty edhe pa përshtatë po, do shta keni pritë të tovër, gustivarin dhe... Jo, ne si ndime shpejt, do me thonë, nora 5 e 3 minuta kemi marë thirjen e parë. Në fakt, 5 e 2 minuta thirje e parë ka qenë që është rëkullisur një kamionet. Pastaj, pas 30 sekundave, ka arë thirje e 2 të cita thotë se nuk është kamionet, po është një autobus me shumë utharë. Dhe me njëherë, do me thonë, kemi pasër për momentin, për fatë të mirë, kemi pasër 3 vetura të lira, në cilat janë njësë mbrenda 20 sekundave, dhe janë njësë për në vendngjarje. Do me thonë, në vendngjarje kemi qenë në 17 e 16 minuta. Për 13 minuta kemi arritur në vendin e ngjarjes. Gjithë që mendoj që 13 minuta është shpejt, për shkak se ka spaku një 15 km, nëse jo dhe më shumë. Vetura e parë, domethënë, kam arrit në 17 e 16 minuta, kurse dy vetura tjera, njëra ka arrit pas 2 minutave, njëra pas 3 minutave, ashtu si kanë mund të arrin. Dhe mund të them se vetura e 8 e jona në ndihmës së shpejt ka arritur në 17 e 38 minuta, 20 minuta aty. Rregu, do ndalemi ne në gjatë tank kohës, siç janë liruar, për shkak se vetura tjera kanë qenë të angazhuar me pacient, siç janë liruar ashtu edhe kanë arritur. Ndërkohë, do të thonë unë së bashku me kolegun tim, pasi që na erdhi informata më një herë, u shkuam në qendrën e ndihmës së shpejt ku aty edhe së bashku me ekipin si në drejton ekipin e ndrimit që në drejtuam gjithë këtë situatë. Dhe një heret me një heret dhe alarmuam edhe ndihmën e shpejtit të Tovës, të Gostivarit, të Kumanovës, të Velesit, të cilët një heret edhe ju falenderoj për ndihmën që në ofruan. Ndihmë ofruan në shumë institucione. Gjithashtu në këtë rast ne e informuam edhe shërbimin e rezervfikësve në Shkup. E këtu dhe ishtë ndërlidhe, po? Pasi që kemi marë thirjen e parë, pasi që ekipi është i trajnuar për kësi gjëra, pasi që thirja ndihmës së shpejtë, me thonë, nuk është e ndihmës shpejtë e policisë edhe rezervfikësve nuk është në një numër, po se cilë e kemi veç e veç, me thonë, ekipi i jonë, me njëherë, punën e parë që e kam bërë, e kam informuar ndihmën ekipin e rezervfikësve të Shkupit, dhe me thonë. Të Shkupit, po, dhe pastaj kemi vazhduar me punë, me ndihmën e parë të shpejtë, dhe me thonë, kemi futur edhe ato dërasat, kemi thonë, dhe me thonë, një vetëm dërasat e cilët e kanë ndihmat e shpejtë, po, mi futur edhe më shumë dërasa edhe më shumë ashtu kravata, si që unë ata, që në mënyrë që dijet se qka u para... Nuk e keni pasë edhe jo, dhe me thonë, idejen se për qëfar konkretisht... Jo, nuk e kemi pasë, po kemi dijet se janë shumë njerën, dhe me thonë, aktuvulli ka qenë i mbushur, me shumë njerën, dhe kemi mund të imaginojmë se...
se çka mund të ketë aty për afërsisht. Jemi dëshmitar edhe nga sekuencat filmike të cilat do i ndjekim sërish bashkërisht dhe këtu do me thënë jo vetëm ndihma shpejt, jo vetëm mjekët gjithë u ngritën në këmbë, u ngritën qytetarët, u ngritën institucionet e tjera e kështu me radhë, por tani do me thënë ju thatë vetë se edhe qendra ose njësia zjarë fiksëve, fillimisht nga Shkupi, pastaj edhe nga Tetova e kështu me radhë, u gjetën aty. Zoti Juka, ju jeni do me thënë përgjegjës i njësisë së zjarë fiksëve në Tetovë, ndër të parët nëse nuk gaboj që u gjetët në këtë vend ngjarje, është rënd të përshkruhet e di, se keni qenë aty drejt për drejt, dhe do doja dhe me thënë tani, si e morët thirjen, si vepruat, ishit aty në atë moment ku duesht e apo ndoshta përshka këtë lokacionit ku ka ndodhe dhe tragedia ndoshta, edhe s'keni mbrime ko, po me gjithat ju keni qenë aty ndër nëse nuk gaboj zjarë fiksët e parë, apo? Kemi qenë të parët. Faleminderit për ftesën, në fillim shpreh ngushëllime për familjet të cilët humbën më të dashurit e tyre, ndërsa të mbijetuarve, uroj dhe dëshiroj që së më shpejt të kthehen në gjirin e tyre familjar. Neve në orën 17:11 kemi marrë thirrjen e parë, falë një personi privat, ku kam marë thirejnë e parun në orën 17:11. Pastaj, me qenë se bëjështë e fjalë në fshatin Laskarës, e nga fshatin Laskarës, numri 193, numri karakteristik që e kemi ne zjerë fiksat, nuk kapën në Tetovë, kam thirur në 193 unë me telefonin tim privat tek njësia dhe jemi pregatit që sa më shpejt, me qenë se morëm lajmin nga lëngrusi, morëm lajmin se autobusi është i rukullisur me përplot uthtar brenda. Me qenë se bëjështë e fjalë për uthtar, për njerës, kemi dalë me tre automjete ku dy prej tyre kanë qenë automjete speciale për këso raste që kemi dhe 18 zjarë fiksa. Dhe jemi lëshuar që së më shpejt të arrim në vendin e ngjarjes. Bëhet fjalë për në fshatin Laskarës të komunës së Sarajit. Me qenë se kryem një punë, puna jonë është punë fisnike, punë humane, por edhe obligim ndë qytetarëve. Bëhesht e fjalë për një vend i cili i takon komunës Sarajit dhe Shkupit, mirë po, neve nuk bëjmë kufi, neve nuk ndajmë njerës dhe jemi lëshuar me njerë në atë vend që sa më shpejt të shkojmë dhe të ndjerim njerëzit me metodat dhe procedurat tona që i kemi ne si që i dijim dhe si që kemi ushtruar në vendin tonë, por edhe jashtë vendit, jashtë Maqedonisë, duhet them, kemi qenë në Angli, bësh për këto punë, për nxjerrje e viktimave nga aksidentet e komunikacionit. Mirë po, pamja e parë që ka qenë, kur kemi mbrit në vend ngjarjen, ka qenë një pamje me ruse, që une këta vite që i kam bërë dhe në përvojën time nuk kam parë atë pamje. Mirë po, falë guximit, humanitetit, me që bëhesht e fjalë për faktor njeri, njerës, se shumë kishte në autobus, disa ishin jashtë, banorët e fshatit Laskarës në të gjitha anët bënin qmos që të ndimojnë së më shumë. Kemi hyrë brenda në autobus dhe me mjetet tona speciale që kemi dërë gëshërët hidraulike dhe prerëset
ata që prejnë metale, jo që formojnë shkëndija, me që ekziston të riziku që një shkëndij të bëjmë edhe një tragedi edhe më të madhe, të sakrifikujmë. Faktikisht kemi sakrifikuar edhe vetë vetën që kemi hyrë brenda, por edhe të gjallët. Gjallët që ishin brenda. Ju them, ishte një tmerr i vërtet, një trishtim i vërtet ku nuk mund ndoshta edhe ta përshkruaj atë pamje, ku shumë nga pasagerët, nga udhëtarët, britnin, kërkonin ndihmë nga ne. Po. Zotinuka, do vazhdojmë ne për çështjet tjera dhe atë se si dhe në që mënyru gjetët, si organizuat, si bashkëpunuat me institucionet tjera, po pse jo edhe me kolegët e juaj nga Shkupi e kështu me radhë, por tani të vazhdojmë edhe me doktor Albertin. Doktor Albert, kishin bëjmë jo vetëm me rast tragjik, po kishin bëjmë edhe me viktimat cilët ishin kryesisht të rinjë, dhe me tanë kishim student, kishim persona të moshës mbi 30 vjeç, nën të dy fëmijëve, ishte rënd të si e përballua gjithë këtë kur e dim se këta dikma shpejt zjarë fikset dhe institucionet tjera, qytetarët, banorët i sollën deri te kjo, por pastaj ju ishit mjekët ata të cilët duheshte të ballafaqoheni drejt për ta, drejt për drejt me ta, të shpëtoni jetën e tyre, të intervenoni, të kryeni operacione të shumta, pastaj qetrënan edhe familjarët të cilët prisnin lajme, nuk dinin ku janë, në cilin klinik të transferuar, të lënduarit e kështu me radhë. Ishte me të vërtetë edhe pse s'kam qenë vend ngjarje, domethënë definitivisht edhe nuk mund të flas pa u emocionuar, vetëm të kuptohen këto fotografi të cilat i shohim përmes ekraneve televizive. Më lejoni para se të filloj që t'ju shpreh fillimisht ngushëllimet e mia të sinqerta të gjithë familjarëve të viktimave të aksidentit tragjik. Po me stjerësh dua që t'i falenderoj edhe banorët e fshatit Llaskarcë, të cilët të parët ndodhen në vendngjarje dhe pa kushtuar veten, ju ndihmuan të gjithë të lënduarve duke evakuuar dhe duke i dërguar në spitalet më të afërta. Sigurisht kjo ishte një tragjedi e madhe, të paktën nga ato që arrita të dhëna statistikore të shoh, që nga pavarësimi i Maqedonisë, për nga numri i viktimave arrinte që të jetë aksidenti i katërt në radhë për nga numri i viktimave, pas dy aksidenteve të aeroplanëve, pas përmbytjeve në Shkup me 22 viktima. Ky aksident me 15 viktima sigurisht që është shumë domethënës dhe të gjithëve neve na mërziti shumë. Informata e parë për aksidentin diku ke ora 5, domethënë 17:11 minuta, arriti nga ndihma e shpejtë. Në ato momenta isha mjekëroja, isha në njësinë e mjekimit intenziv, doktor Iliri ishte në salë të operimi duke operu, zbres poshtë dhe informoj për ngjarjen, sepse dinim vetëm që ka një autobus, po nuk dinim numërin e viktimave, numërin e pasagjerëve dhe i rënd kë arritëm që të organizohemi në atë formë, sepse në çdo moment, qoftë në rastet të aksidenteve, qoftë në ditë të zakonshme, fatmirësisht me që spitali jonë është niveli terciar dhe në çdo moment gjinden prezent kirurg të profileve të ndryshme 24 orë, 7 ditë në javë, që mbulojnë të gjithë patologjitë. U informuan të gjithë ekipet që të jenë prezent pranë qendrës urgjente, veç atyre u thirën dhe të tjerë në ndihmë, dhe ne akoma ardhur pacienti parë, se pacienti parë erdhi diku rreth orës 18, ne kishim prezent 18 kirurg të profileve të ndryshme, 7 anesteziolog, 10 specializant, shumë infermiere dhe personel teknik që ishin në pritje të gatshëm për të ndihmuar ose realisht për të kryer punën për çka jemi edukuar dhe trajnuar. Në orën 18 ishte pacientja e parë arriti në urgjencë. Dua të përmend ndër të parët që erdhi dhe ofrojti si suport logjistik, ashtu dhe suport profesional, ishte zëvendës ministri, doktora Simusa, i cili akoma pa arritur pacientët ishte prezent bashkë me ne dhe qëndroi deri në orë të vona të mbrëmjes, qëndroi bashkë me ne
duke ju ndihmuar pacientët dhe sigurisht edhe neve. Komunikimi ishte, mund të them, perfekt, po ashtu dhe organizimi, ndoshta në një kohë të ashme mund të bëhet edhe më mirë, sigurisht gjithmonë ka hapësirë për përmirësime. Është hera e parë, thamë, një tragjedi e lloj të tillë, edhe ju është hera e parë që u përballuat me këtë. Arritëm që të komunikojmë me Institutin e Transfuziologjisë për sigurimin e derivateve të gjakut. Në gatishmëri kishim nga Instituti Radiologjisë dy tomografi për incizimet apo jo, dy tomografi kompjuterike, dy rentgen dhe një rezonancë magnetike për diagnostikim imazherik. Laboratoria po ashtu ishte dhe me automatizëm të gjitha hapësirat e klinikave kirurgjikale u adaptuan për këtë fatkeqësi. Doktor Ilir, edhe 26 persona dhe sot e kësaj dite janë duke u trajtuar në për spitalet e vendit. Thanë se 5 për tyre janë në gjendje kritike. Cilat janë informacionet më të fundit? Mund të flasë për të gjithë pacientët e cilit i kemi pranuar në klinikën që e u theqën. Janë 10 pacient të cilet, prej të cileve, në një përqindje të madhe ishin me lëndime të rënda, trupore, jo vetëm se në aspektin e karakterit të lëndimit, po edhe në peshën e vetë lëndimeve. Se gjendja momentale e pacientëve dhe numri e tyre është si vjen. Dy pacient gjenden për momentin në gjendje mjaft kritike dhe trajtohen intenzivisht në qendrën për trajtim intenziv pran klinikës për anestezion, reanimacion dhe trajtim intenziv. Dy tjerë të cilët gjenden njashtu në këtë institucion janë me lëndime të rënda, po janë në gjendje stabile për momentin. Një pacient që gjendet në klinikën e neurokirurgjisë ka lëndime njashtu shumë të rënda dhe me pasoja, po është në gjendje të përgjithshme stabile. Ditën, domethënë, është ndërmarrë edhe një intervenim kirurgjik i cili është si fazë e dytë e trajtimit dhe momentalisht gjendet në gjendje të mirë të përgjithshme. Pacienti të cilin e pranuam shtatzonën ka shkuar, është transferuar në klinikën e ginekologjisë dhe akusherisë para disa ditë për mbikëqyrje dhe kam informacion, do të them, jo oficial se është lëshuar për trajtim të mbështetshëm shtëpiak. Pacienti i cili është transferuar në repartin e klinikës së kirurgjisë torakovaskulare, njashtu kam informacion se është lëshuar për trajtim shtëpiak, si dhe një pacient i cili në gjendje të mirë normal, si dhe një pacient i cili ishte i vendosur në klinikën e traumatologjisë, njashtu është transferuar për kurim shtëpiak. Kjo është bilansi. Po se ne kemi edhe mjaft pacient apo edhe në spitalin e qytetit të Shtatorit, po për hir të kohës edhe për shkak se këtu kaq kemi kapacitet në studio për të ftuar, nuk patë mundësi të ftojmë edhe ndonjë mjek nga tet Shtatori, po shpresoj se do kishin mirë të ketë edhe përfaqësues nga tet Shtatori. Jo, vendin shumë e kanë, jo vetëm ata, po kanë edhe shtëpi shëndetit të tovë, pastaj Zerfikset nga Shkupi, shumë institucione tjera, po besoj që sa do kudo me rëndësi është të trajtojmë këtë temë, të shofim se sa u dolem në mdim gjitha tyre që kishin nevoj ju si mjek, institucione tjera kompetente e kështu me radhë, dhe pastaj edhe si të veprojmë në rastit të këtita, se thamë që të gjithë jemi këtu pajtimit se ishte rasti par i këti lojë, dhe me thënë në një ndeshje të autobusit kemi kaqë shumë viktima dhe kaqë shumë të lënduar, dhe shpresojt mos ndodhin ndo njerë gjërat të këtita sërish, por ja që ndodhin gjërat, dhe ne duhet apo jo... Pa tjetër. Ne si institucion jemi të përgaditun dhe... Si në aspektin organizativ, e thashe edhe njëherë, si në aspektin e resurseve që i posedojmë, jemi të përgatitur dhe jemi të destinuar, faktikisht të planifikuar nga shteti, për pranimin e numrit të madh të pacientave dhe pranimin e pacientave me lëndime të rënda. Si e tha edhe kolega nga ekipi im, Alberti, të gjitha resurset organizative, duke i kyçur
imazherin, laboratorin, transfuziologjin, të gjitha salat e operacionit, kemi në komunikim permanent dhe të disponueshme në çdo moment. Me të thënë, momentalisht kemi dikun 16 salat e operacionit, plus në ortopedi kemi 3 salat e operacionit të cilet i promovuam edhe gjatë vitit të para vitit të ri. Me thënë, kemi dikun rreth, mos jem shumë precis, po në klinikat kirurgjikale kemi mbi 15 salat e operacionit. Personel të kuadra patët aty për aty, dhe me thënë, duke marrë parasysh faktin se ndodhi, dhe me thënë, me gjithatë në orët e, ndoshta jo të vona të natës, po gjatë gjithë natës, pastaj ndrëmjes kishim... Pa e diskutuar, qarkullim të... Pa thirur tjerë, janë sensibilizuar, po kanë. Ne kemi numër të cilët bëjnë roje ose janë në ndrim të natës në permanencë për të gjitha klinikave. Dhe me thonë, 10 veta janë specialista, kirurg dhe anesteziolog, bile 12, tashmë 8 plus 3. Mëndje dhe specializantët të gjeni, apo? Jo, flasim vetëm për specialistë. 11 janë vetëm në objektin e kirurgjisë. Në ato 4 spitale, apo jo klinikat të themi. Mëst flasim se kemi njështu në kirurgji bina, dhe kirurgjia maksidofaciale, dhe kirurgjia oftalmologjia, dhe kirurte orëllës. Me thonë, të gjitha institucionet që i kemi edhe për qarkë, se po ku 15 specialist janë në dispozicion, pa qenë kushtet jashtë zakonshme, në kushtet normale dhe në kushtet të përdishme. A dhe të kjo se u dyfishu numri, apo erdhën edhe mjerë? Absolut, si raportoj edhe kolega, 17 specialist kanë qenë prezent kirurg vetëm, apo jo? Me gjithë ministri, zëvendës ministri, me bjerë diku, po, 18 kirurg, po edhe në qovë se flasim tash për profilin e kirurgve, të cilet janë mbledhur dhe kanë qenë në pritje në dispozicion, kemi të bajmë me kirurg të cilet janë punojnë në stacionin e fundit të trenit, unë e thamë. Është institucioni tërsiar, ku edhe kemi përvoj më të madhe në sferën e lendimeve, respektivisht të traumatologjisë. A dhe të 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 më të rënda i kanë sjedur në klinikën tërciale, apo? Do dalim, do shte edhe aty. Ka, dhe më thënë... Ti do në tregon edhe kokë, si kanë përvoja në dërgimit të pacientëve. Absolut, përvoja e trajtimit të pacientëve të politraumatizuar, që të definojnë për qytetarët, shka do në të thotë pacienti politraumatizuar, është çdo pacienti cili ka të lënduara dy sisteme organike, prej të cilëve njëni prej tyre rrezikon jetën e pacientit. Edhe politrauma është lëndim sistemor i krejt organizmit, nuk është thyrje e krahut, as nuk është thyrje e shpatullës ose e këmbës, po është lëndim i asaj, si thënë, asaj kompaktësis ose homogenitetit të organizmit, homeostazës së organizmit. Organizmi të pacientet e politraumatizuar e pëson i tëri, nuk pëson vetëm se një organ ose një pjesë e trupit. Shrekse është një lëndim shumë kompleksi cili kërkon qasje mjaft kompleksi. Në klinikën tonë, përveç që kemi të i trajtojmë pacientet të cilet janë me lëndime shumë serioze të izoluara, të themi është vend i vetëmi ku trajtohen pacientët me lëndimet të legenit dhe lëndimet të vilxanit. Të gjitha vendet, përveç të themi edhe disa institucione ndoshta private, të gjitha vendet e tjera nuk e kanë vëllimin e mjaftueshëm dhe eksperiencen e mjaftueshme që ti trajtojnë pacientët me kësilloj lëndime. Patëp edhe kështu, apo edhe kësilloj pacientët gjatë asajnë në mjaftueshme? Po, kemi pos, po mos të flasim që këto lëndime komplekse janë në kuadrë të politraumës, të lëndimeve të bashkuara me lëndime të tjera, që rritë edhe më tej atë kompleksitetin e qasjes dhe kërkon një ekspertiz vërtet serioze dhe një qasje është serioze dhe një update, një azhurim të orë, çdo minut për gjendjen e pacientit që të mund të shtym në rrugë të mirë. Ne sakte dim se nuk jemi këtu që të mbajmë jetë. Jetën dikush tjetër ne e ka caktu kur ne jep edhe kur ne e merë. Po jemi këtu
që ta krymë edhe detyrën tonë deri në fund. Në qoftë se ai pacient ka ymër, po, tash të thonë. Ne do mundohemi deri në djersën e fundit, në pikën e fundit tonën, që të mund ta shpëtojmë. Edhe ta shpëtojmë. Që keni e bërë një gjë të tillë, nga se sinqerisht për çdo lëvë dratë keni qenë gjithë mjekët, pa marrë parasysh nga cili institucion shëndetësor, nuk kemi dëgjuar. Ju e dini se tani shumë lehtë të kritikojmë rrjetet sociale, nuk kam dëgjuar s'pa ku ndonjë kritik në adresë të mjekëve, institucioneve, qoftë gjatë fikës, qoftë ndihmës së shpejtë, madje edhe banorët mes njëri tjetrit ndihmoheshin e kështu me radhë. Gjithë u sensibilizuan, por epilogu ishte kjo, domethënë fatkeqësisht. Besim, zotë një besim, ndihma e shpejtë. Ma merë menja se ju e bëni triazhimin ose ndarjen e pacientëve, se cili pacient është rast urgent, cili është do më thënë rast më i lehtë, cili në cilin klinik, ishte rënd apo jo, kur kemi parasysh faktin, më sarrojmë se kishme edhe shumë banor aty, familjar të ofruan, po të sa kuptuan, është rënd të jetën kod tip një informacione edhe në spitalet e tjera, këndej banorve, familjarve, cilë janë ndihme shpejt sa persona, nga sa persona kanë pas mundësi edhe ti marrin, apo çdo vetur nga një person. Si e organizuat gjithë këtë? Vetura e parë që kam ri, e ka bërë triazhin dhe ka vendosë se cili pacient është. Pas sa si që mbaroj këtë kjo, ne e bënë një takim me mjekët e cilët kanë qenë prezent gjithë atje. Dhe njëra për mjekëve të regonte se në moment pacientët e cilët kanë qenë ose kanë qenë me dhimbje të mëdha, vetëm se ju kanë dhënë kështu më të analgjezik ose opiato. Po, opiato. Dhe pastaj kanë vazhduar të tjetrit të cilët kanë mund më shumë të ndihmojnë. Kështu që ekipa e parë domethënë ka bërë triazhin dhe pasi që kanë ardhur ekipa e tjera, i kanë udhëzuar se ku të orientohen, të cili pacient të orientohen. Dhe do e potencioj këtu që bashkëpunimi dhe komunikimi ka qenë i shkëlqyeshëm në mes të ndihmës së shpejtë, zjarr fikësve, të shtatorit, urgjencës dhe kirurgjisë së qytetit. Po, se edhe ajo ka qenë i shkëlqyeshëm, për shkak se ne kemi marrur pacientët atje dhe pastaj kemi vendosur, në fakt, në bazë të komunikimit, është vendosur se ku duhet të cilin spital duhet të dërguar pacientët. Është e vërtet se në spitalin të shtatori kemi dërguar më shumë pacientë. Po, është e vërtet, pacientët, edhe nuk e di pse, ndoshta pse është një prej arsyeve, është më e kapshme, më shpejt arrije deri te shtatori, për shkak se prej qarkorës janë futur dhe kanë ardhur disa vetëm. Mandej ka pas edhe privat apo jo. Është e vërtet mirë, po pacientët e cilët kanë qenë me rendime më të mëdha, do të thonë ka qenë e komunikuar që të dërgohen në klinikat universitare. Kështu që një lavdrat për komunikimin e përbashkët të gjithë institucioneve, edhe një prej sukseseve që në fundit ka qenë të vlerësojmë një sukses, është ajo që komunikimi ka qenë në nivelin e duhur. Do të thonë, kjo ishte ajo në atë se ku janë dërguar pacientët dhe pse janë dërguar atje, kështu që pastaj pjesën tjetër profesionale treguaj edhe mjekët e treguan. Në kohë, zëtë një Alili, kur kemi parasysh faktin një edhe në video të i shofim, aty kemi edhe banorë, edhe qytetarë, kemi ndoshta edhe familjarë të lënduar, vështë të në ratë, ishte rënd apo jo që të dëpërtoni deri në vendin ku duheshte të japë një ndihme në shpejtë, se nga një ranë, thamë, banorët kanë ndihmuar mjaftë shumë, por nga nga tjetër zdi, a i keni pas vështir, dëpërtoni ju apo jo, dhe si realizua gjithë këtë. Edhe aqë më tepër nëse keni hasë në problem që të dim, do më thënë, nuk di, a keni pasur rastin në mënyrë më gjërësisht të flisni në një emision, që të nashqaroni se pse jo edhe lëshimet nëse eventualisht i keni parë aty. Se e ka se me ardhin tonë, dhe i sa pam në atë merin që ishte, me qenë se ishim të parët të cilët arritëm në vendngjarje, dhe si që ceki, zotri Koka, nga ana e Tetovës, në rrugën që shpije Tetovë, shkup në rrugën e vjetër, bashkë të fshati të vendi ku kështë ndodhë në vendngjarja, në fshatin Laskarës, kemi hasur në fillim, kam pa, me qenë se kam qenë i pare që kam arrit me makinën time dhe kolektimi, dy autoambulanca, veç ishin të në vendngjarje. Në vendngjarje. Kishin arritur. Dhe kishin dalë për ndihmë me banorët. Pastaj kur kemi hyrë ne, me qenë se i kishim mjetet, disi sikur u alehtësuam punën
edhe banorëve, me që banorët, si, jo, sa... banorët nuk dinin në autobus se si të vepronin me të lënduarit, me që shumë nga pasagjerët mbrenda ishin të ngujuar apo të mbështjellur me lloj-lloj metali, të them, ku u dash një të jemi në vetvetin, neve, si zgjarfikësa sefte, në fillim, me qenë se thash pak përpara se kishte shumë ulurime, shumë britma, u jepnin përparësi atyre që... Ndoshta s'kan mund edhe të bëjnë zën nga lëndimet që i kanë apo... U jepnin përparësi, mirë po vetëm që i shifin cili me që edhe kontrolonin, përparësi u jepnin ata të nxjerrim jashtë, duhet të ceki këtu, që nga mbrenda që kemi nxjerrë jashtë, kishte një njësi speciale e policisë, e cila në ndimonte, ajo veç e kishte kaluar punën e tyre, nuk ishin aty për të nëndimuar, me që mirë po të reguar një humanitet jashtëzakonisht të madh, duke nëndimuar për të nxjerrë sa më shumë të nxjerrë viktimat jashtë. Detyra jynë ishte të nxjerrim të gjallët, them të gjallët, me që i shihnim mbrenda edhe të gjallë, po kishte edhe të që kishin ndruar jetë, detyra jonë ishte përparësi u jepnim të gjallëve të nxjerrim, pastaj të tjerët. Mos të lëm asnjë mbrenda, që faktor njeri. Këtu duhet them, kemi komunikuar, ka njerës për pasagjerve të cilët falë intervenimeve tona, sot janë gjallë dhe falë doktorëve, të cilët dhanë jashtë zakonisht mundin më të madhë që sot ata janë gjallë. Kemi mbajt në kontakt non-stop ata njerës, në anë, neve kemi bërë intervenime dhe kemi kontaktuar me njerëzit që mos t'i bashkëpunojnë edhe me ndihmën e shpejtë edhe me policët atje në vend ngjarje, nga se ndoshta ndonjëherë nuk din kush ka përparësi, nuk di si funksionon kjo. Si që tha zotri Kuka, kemi pas marrëdhëniet, jashtë kemi pas marrëdhëniet, jashtë zakonisht të shkëlqyera, me që bëhesht e fjalë, mos shofim kush qka është, vetëm të shpëtojmë njerës. Neve i nxjerrim me drasa, pasi që i stabilizonim në bartëset tona. Faktikisht në stabilizim duhet edhe të jenë, se lëvizja më e vogël. Këtu fakt edhe gjatë nxjerrje së të lëduarve duhet ketë kujdes. Mund të jetë edhe fatale. Mirë po, kemi bërë atë të pamundërën që të nxjerrim së më shumë të gjallë njerës jashtë, dhe më në fund edhe kemi nxjerrë edhe ata që nuk mundën të mbijetojnë atë tragedi, për fat të keq. Kjo është. Ishte kjo, ajo që u bë. Mirë po, të gjitha institucionet që ishin prezent, ishte, se harova të përmendi edhe kolegët nga anë e Shkupit, me që neve... Po keni bashkëpunuar edhe me ta gjithë. Bashkëpunimi ka qenë një shkëlqyer. Neve nga Tetova jemi 25 km. 25 km larkësi kemi nga Tetova deri në fshatin Laskars. Shkupi? Kolegët nga Shkupi janë 8 km apo 10 prej Gjorshe Petrovit, komunës Gjorshe Petrovit. Ku e kanë edhe pikën apo jo të zjarfikësve, po? Po, mirë po. Po më duke që në fjedim... Kam prit unë si zjarfikës, do të them si profesionist zjarfikës, që nga anë e Shkupit të ketë shumë më shumë, se sa më shumë ekipe të kishim. Ndoshta edhe shumë shpejti kishit nxjerrë të lënduarit apo jo. Nuk di, nuk kemi se thamsh për shkak të kapacitetit këtu në studio, për shkak të kohës, nuk patë mundësi të ftojmë nga se biseduam edhe me disa nga zjarfikës, po besoj që kanë dhënë maksimumin ata, po. Kam përshtypjen, zotin të nderuar, kam përshtypjen sikur nuk e kemi besuar se pëndodhë një gjë e këtilë, diri sa s'keni shkuar në vendngjarje, diri sa mediat nuk e kanë bëtë madhe, disi, kam përshtypjen, ndoshta dhe për këtë mënyrë është bë, ndoshta nuk është kaqë rezikë, nuk është ndonjë ndeshje shumë e madhe, diri sa nuk është
shkuan në vend ngjarje. Jo, ndodhe edhe kjo. Se sensibilizimi dhe njohja e opinionit ka qenë jashtëzakonisht e madhe, meqë kishte shumë gazetar që ktheheshin nga puna prej Shkupit për në Tetovë, apo prej Tetovë. Po, gjatë gjithë kohës kanë qenë qarkullim, po. Dhe në përvjetet sociale, me njerë i dhe një kaje shumë të madhe, asaj ngjarje, asaj tragedie. Thash, ishte kulminacioni, përvojën time dhe njetën time, ishte kulmi i humbjes e njerëzve, ku shumë njerëz për shumë njerëz shuan andrat, shuan kujtimet e tyre dhe ishin mosha e ri për fat të keq. Sinqerisht mendoj se në planin mediatik aksidenti ishte mbuluar mirë dhe ishte një ndër arsyet që të gjithë ne u vetëdijsuam pak a shumë dhe dinim se çka presim lart poshtë. Është për të respektuar dhe për të theksuar. Në ato momente, akoma pa arritur pacientët e parë, drejtori spitalit klinik të Tetovës, veç asaj që dërgon ambulancat për to, por po ashtu ofrohet që të pranon pacient edhe në spitalin klinik të Tetovës, dhe mendoj se pranojti diku këtë dy pacient, njënin nga të cilët më vonë e transferojti në ambientet e klinikave tona. Kështu që të gjithë pa u kursyer, qoftë individ të zakonshëm, mjek, zjarfikës, policë, të gjithë ishin në shërbim të rënduarve. Nuk do të... Një segment tjetër për cilën do të doja, domethënë, një mendim të juaj, një opinion, po pse jo ndoshta edhe një këshill për në të ardhmen eventualisht, dash zoti mos ndodhin, po që eventualisht, nuk e di jo tjetës asnjëherë. A kishit kohë, doktor, të mereni edhe me pacientët, po edhe me telefonata, po nga ana tjetër edhe me familjarët, ose pse jo edhe me ata persona tjerë të cilët kanë qenë, do me thënë, jo vetëm dëshmitar okular, po kanë qenë edhe dështa në një mënyra po tjetër të lënduar, kanë pësuar këtë aksident, gjatë gjithë kohës kanë prit në koridoret e spitaleve, të njëtën kohë, do me thënë, është dashur ti qetësoni edhe ata, edhe familjarët, nga nga tjetër e dim se në klinika tona fatkeqësisht nuk kemi psikolog, sociolog që din si të veprojnë dhe në këtë kontekst mjeku nuk din si të reagoj, të meret me familjarët, të meret me dhënjën e deklaratave, rast konkret ju edhe gjithë ju kush ishte aty për të dhënë deklarata, ka qenë shumë situatë e stresuar, e ngarkuar. Fatmirësisht u arrit që të bëjë një triazhim i mirë. Realisht u kërkua nga, u pata një komunikim me doktor Nedelkovskën, e cila ishte prezente në vendngjarje, dhe deklarata e saj ishte që është një rëmuj, një hallakam edhe një panik i madh mes hapsirës. Si e gjithë këtë situatë? Kërkova që të paktën pacientët për kompleks, ato që janë me lëndime më serioze, ato të sillen në qendrën klinike, dhe nuk pati mund të them fare humbje kohë. Dikur rreth 6, rreth 18, ishte pacienti i parë aty, 18-30 minuta e njëti pacienti ishte në salë operative. Dhe me thënë, të gjithë ishin ekspeditiv, pa humbje kohë fare. Dhe me thënë, këtë drejtim s'keni humbur kohë. Lartë poshtë, se cili e dinte rolin e vetë në ekip. Doktor Ilir, eventualisht, keni vërejtë ndo një lëshim apo jo, që ndoshta, për shemull, tani kur janë qetsuar pak gjërat, mund të thoni se ndoshta kemi mundër këtë të bëjmë kështo që thjesht, se gjdoherë gjithë shka mundet më mirë, apo jo, po në ato momente ishte rëndë, definitivit. Gjithë shka mundet më mirë. Realisht, ne nësi institucion, edhe unë së pari si kirurg, po edhe si menageri institucionit, vërtet kemi përvoj me kësi situatat e cilët janë masive. Thuaj se një ditë e thjeshtë e jona është me influkse të pacientave të cilët vinë her pas here shumë të lëndum dhe të traumatizuar. Tash, numrit të cilët e pacientave të cilët kemi absorbuar ne në spitalet tona, në spitalin ton të themi, ka qenë minimumi i kapaciteteve të moqme të cilët ne mund të sigurojmë.
Ne mund të bëjmë shumë më shumë, ne mund të bëjmë shumë më shumë se sa që kemi bërë tash. E sa jemi me teknik, doktor. Edhe ju zotëri besim me ndihmë më shpejt ju me zjarr fikës e kështu me radhë. Okej, atë nuk hy. Un flas për qelizën time, për celulën të cilën unë u theq. Aty jemi të përgatitur edhe sidomos për këtë situatë që të fokusohemi dhe të menaxhojmë së pari nga triazhimi fillestar, shkak se kemi ekspertizën, si thonë, respektivisht përvojën e mjaftueshme në këtë lami. Unë jam prej vitit 2003 aty. Edhe Alberti nuk e di tash cili vit 2004. Kemi vëllim punë të kaluar. Ne kemi ditë e net të kaluar edhe një jetë, një gjithjetë lirish më thoni, po ka 20. Po, si thot babi im, për është pediatër dhe thot kur hyn fëmia nderën 90% të diagnozës e di. Edhe un kur hyn pacienti i cili është i traumatizuar 90% të gjanëve unë i supozoj gjana kruciale të rëndësishme të cilët janë. Edhe aty nuk kemi një problem për triazhim, nuk kemi problem për sistemim dhe nuk kemi problem për urdhnim. Problemi është deri ta sidhin pacientin apo jo deri te ju, atë duhet ta thoni. Jo, nuk është edhe ai problem, edhe atë probleme kemi të kaluar, jemi rreth rregull. Duhet siguroj edhe qytetarët, edhe të gjithë që na përcjellin, se vërtet kemi punuar me low capacity. Me kapacitetin më të ulët të mundshëm, për shkak se vëllimi i pacientëve të cilët kanë ardhur te ne ka qenë i vogël. Rëmuj s'ka pas, rëmuj nuk ka pas, po kemi qenë, e përmenda edhe sot në tjetër emision, një ushtri e tanë e cila priste çdo moment urna. Edhe i përshëndes edhe specializantët e anestezisë, të cilët ishin radhitur edhe vetëm prishin si në pit stop ose në vrap, që ti thosh nisu. Unë kuptoj, ata i kanë protokollet, i kanë standardet, dinë si punojnë. Domethënë, ne për atë shkak edhe nuk humbëm kohë, as nuk humbëm rrëmuj, që nuk ka ndodhur. Edhe në raste tjera ka pas kur kemi pas më shumë rrëmuj në qendër, në urgjencë aty. Kështu që thjesht ka qenë një punë rutinore. Që të jem kolegiale me kolegët e televizionit tjetër dhe me ju, që mos ju shpejtoj, do mundohemi shkurtimisht ta rumbullaksojmë këtë emision, nga se për hir të shikuesve tan po edhe gjithë qytetarëve, do i lëshoj më herët studio se rradh kush hyn në studio dhe del para terminit të provitës, por që të jem sinqerisht kolegiale dhe ndaj aty ne, po edhe ndaj ju, do mundohem që spaku 5 minuta 7 më herët ta përmbydhë këtë emision. Zotni Besim, kur jemi tek këshillat e fundit, pa marrë parasysh ose eventualisht do një lëshim që mendoni se e keni pas dhe tani do e kishit përmisuar e kështu me radhë. E dim se me vetura jeni dobët, por shumë planet nuk mund t'i shpalosim se... Jo, planet jo, po do potencojnë gjithmonë, kemi potencuar se edhe pse kemi probleme, qytetarët gjithmonë jemi në gatishmëri të japim shërbime, këtë të treguam edhe në rastin në fjalë. Mirë po, gjithmonë kisha dashur ta potencojmë prapa skenën të cilën si është menaxhuar ajo, është e vërtetë se u menaxhua mirë, po duhet ta cek prapa skenën, edhe ndoshta edhe një mesazh të gjitha institucioneve të cilët janë kompetent se duhet me të vërtet të mirë të parasysh çështja e ndihmës së shpejtë dhe çështja e furnizimit me autoambulanca. Domethënë një mesazh se është çështja shumë serioze. Domethënë atë ditë falpoj ndërprej, po edhe një helikopter. Edhe një helikopter. Ka nevojë për helikopter, më fal që ndërprejt apo sinqerisht e kemi. Jo, shfrytëzojeni rastin, po ju lutem. Që mos jetë edhe një në formë të monologut, sinqerisht është me rëndësi që të kemi një helikopter. Gjermania është mbuluar në 99% të sipërfaqes me helikopter. Domethënë në 99% të sipërfaqes. Ne nuk e kemi asnjë apo për raste të këtilla. Shfrytëzohet helikopterët e ushtrisë dhe të policisë. Po nuk është ajo. Dua të them se në ditën që ndodhi në kohën 2 orë e gjysë, ne gjithë potencialin në ndihmës së shpejtë e kemi dërguar atje. Do thonë qyteti i Shkupit ka qenë 2 orë e gjysë pa asnjë vetur të autoambulancë. Do në autoambulancë kemi pasur ekipe të mobilizuar edhe 12-13 ekipe të cilët kanë qenë në gatishmëri. Ata ekipe jo kemi siguruar vetura të leta, dhe në vetura të vogla, të cilët në pritëshim se në rast nevoje, mundeshin spaku me vetura të shkojnë dhe nëse ka mundësimi të rajtu aty në shtëpi, dhe në kemi qenë të pregaditur, po nuk kemi pasur asë një autoambulancë në cila mund të shkojnë të dikua. Dhe pas dy ore gjysë, pasi që është tiruar vetura e parë dhe nuk ishte nevojë të dërgojmë vetura tjera,
lenta po të nësoj, dhe me thonë, qytetarët sukur se e dinin se nuk kemi vetura dhe nuk ka pasur 2 ore gjysë asë një thirje. Bravo. Ka qenë një mrekullie cila në ndihmoj në këtë rast që mos kemi ndonjë problem këtu në qytet. Dhe me thonë, nuk i ka kapur paniku, nuk kanë... 2 ore gjysë fare s'ka pasur asë një thirje, kam qenë prezent vetë aty, asë një telefonat se kam dëgjuar. Pasi që ka arë vetura, mas 2 minutave, është paraqitur një dikush dhe kërkoj se është aksidentuar një vajz në Bit Pazar. Edhe me thonë vetura është njësë me një herë në momentin që sa po ka arë dhe me një herë njësë për ande, mirë po ata e këshin ndërguar pastaj me veturën e vetë dhe u këthyre vetura prapë. Me thonë, kanë ndodhe ne kemi bërë shërbimi, kanë ndodhe shumë perfekt, mirë po pra paskena është kjo. Me thonë që mos të bim në kësë situate, edhe një herë apeloj institucionet në fjallë që të nëndimojnë që ne të fërmizohen vetur. Edhe një pyqe të kjo, sa jemi të kjo shkurtimi shpërgjigje. E dim se në poliklinikat e juve me cilat ju menagjoni, në gjitho poliklinik kemi psikolog. A nuk ju shkoj me një ndonjëa që të dërgoni një që ti qetëson në të afërmit e tyre, ose pse jo edhe pacientët në spital se ka qenë traumë, po edhe vetë mjekët kanë qenë traumatizuar, zjarë fiksët, mjekët, gazetartë. Psikolog, dhe me thonë, nuk kemi në zdo poliklinik, kemi në... Po, qatë të qka i keni, doktor? Po, një tre psikologi kemi në... Po, duhet keni, po njëse. Dhe me të regu, përtetën, nuk... Nuk ka shku menja, kësa i rade besoj se do... Kanë qeni mendoj që është jetë ma urgentit se sa... Po, po, me gjithat besoj që duhet të kishtë të qenë. Po, në bashta një të arme, bashta... Po, ta keni për asysh është... Se duhet për t'i qetësuar familjarët, pacientët. Kishte nevojë edhe ndonjëherë edhe mjekët kishin nevojë për t'i qetësuar. Kisha shfrytzuar momentin, një falënderim të gjithë ekipeve të ndihmës së shpejtë dhe mjekëve në qendrën urgjente dhe në të shtatorit dhe në kirurgjinë e qytetit. Ju falenderoj për se a ditë me vërtet nuk kemi parë të bëhet puna, po a ditë mjekët dhe ekipet mjekësore kanë bërë luftë që të shpëtojnë një jetë. Luftë ka qenë, nuk ka qenë punë, asë nuk ka qenë tentim, po ka qenë luftë që të shpëtojnë jetët. Zotë Jalili, thatë se do të shfrytëzoni rastin, edhe unë do ju mundësoj, pse jo, edhe do ju mos tem të netjo ja pleje, të kërkoni atë që keni nevojnë nga se jeni mëse të nevojshme për rastet të këtida ju si qender, si njësi e zjarë fikse. Është interesant se neve që të është njësi e zjarë fikse. Nuk jemi zjarë fikse. Shumë nga qytetarët tanë e dinë se jemi betëm përshuar e të zjarëve. Mirë po jo, neve jemi shpëtimtarë. Faktikisht, në ndodhi këtë rast, në ndodhën vërshimet në vitin 2015 në Tetovë, ku patëm 5 viktima, në ndodhën në vitin 2016, pra dhe në 2017 në Shkup, dhamë gjithë maksimumin kemi ardhën nga Tetovë për në ndihmë, faktikisht se thash potencova pak për para në biseje që neve nuk njohim kufi dhe nuk njohim përkatsie, nuk diçka, por vlenë të theksohet se në këtë tragedijin e fundit, në ditën e kopshme të 13 shkurtit, duhet të potencoj dhe t'i falemderoj komunën e Qajirit, në veçanti një shoqat vullnetare, shpëtëtar, Bajram Miftari, të cilët kra për kra në u gjetën në momentet më të vështira atë natë, posë zjarëfikseve të Shkupit, apo shpëtimtarve, si që përmenda pak për para, të Shkupit, në u gjetën e ata. Se përket mjetëve, neve kemi nevojë shumë për mjetë për shpëtimin e njerëzve, me që jemi të përkushtuar për qytetarë dhe kemi obligim ndë qytetarëve të japim maksimumin. Mirë po, edhe më duket se ju jeni pjesë e pandashme, ashtu si që është edhe ndihma shpejtë për çdo tragedi që ndodhë, ose ndonjë aksident që duhet jeni pjesë për cilët se ndihmës të shpejtë, po edhe mjekve, apo? Tu do kisha apeluar deri tek drejtoria për mbrojtje dhe shpëtim, deri tek qendra për menaxhim e kriza, që të nëndimojnë, të nëndimojnë me mjete, me të marë lajmin, duhet ju falemendroj juve mediumeve, se ju sensibilizoni opinionin me të marrë lajmin që kemi pas një tragedi, aksident komunikacioni, ju lutem një grubeqar, ju një me qetetova njëhet si vend i mërgjimtarve tanë, të cilët jetojnë jashtë atë dheut, dhe... Kamera do i këto. Kjo është donacioni që keni fituar. Donacion brenda dy ditëve, brenda dy ditëve të nesërmen zotëriju në fjalë, nga fshati Gjurgjevisht,
i bie me makin danat hidraulike këta që përdoren për shpëtimin e njerëzve në aksidentet e komunikacionit dhe prap kthehet në vend pune, në mërgim. E dhe kështë lut institucionet tona të sigurojnë na sigurojnë, na ndihmojnë me mjete, nuk kërkojmë gjëra tjera, vetëm mjete që qytetarët tanë të ndihen të sigurt. Doktor Albert, me ju shkurtimisht do e përfundoj, keni apo ju ndonjë mesazh në adresë sidomos të qytetarëve, të banorëve për rastet e këtilla? Ishte si të veprojmë, veprojmë ashtu si që kemi vepruar, apo ndoshta kemi edhe ndonjë mesaj tjetër, nga se në linja telefonike kërkojnë djesë, nuk patë mund si të lëshujmë shikues të ndëruar, se kemi 4 persona këtu. Ishte sinqerisht fat në fat kërësi që kjo aksident ndodhi shumë pranë Shkupit, ku janë edhe qendrat më mëdhaja mjekësore, jemi të ku edhe përqendrimi i popullsisë është më i madh, por këto aksidente mund ndodhin gjithandej, edhe në cepet më të larta të vendit, ku nuk janë të mbuluara, qoftë nga shërbimi ndihmës së shpejtë, qoftë dhe të parët që janë në vend ngjarje, janë njerëz të zakonshëm, janë civilët. Dhe trajnimi i civilëve, të paktën për atë që themin e BLS, Basic Life Support, ose aftësit e ringjalljes, duhet të punohet në drejtim. Sepse shumë me rëndësi, ai që do të tjetë i pari në vend ngjarje dhe evakuimi, ndjerja individëve, po, si të ndihmojnë fakta, po jo? Paktën me aftësit bazike të trajnuar. Shumë shkur, doktor, nga se do të duhet të tikni, apo jo? Faleminderit për kujdesin. Sot, dita e 13 shkurtit ka qenë dite madhe. Sa dit e keqe nga ka bashku të gjithë. Nuk kemi pa kush qka është edhe qysh është. Ajo do në të thotë se ne vërtet jetojmë me një shtetë të përbashkët ku duhet pa paragjuhime të ndimojmë një tjetrin. Edhe në asë një 10 vitet e fundit Facebooku ka bo bum rjetët sociale, për thash Facebooku, por rjetët sociale. Deri tash nuk e kom lecu asë një përveç përjashtimeve ekstreme edhe patologjike, nuk kam lecu asë një koment nga qytetarët për terminologi ofenduse ose etjere tjere. Dhe jam mjafti lumtur që mjekët në këtë situatë u gjendëm vërtet e fitun një farë besimit të qytetarët. I falenderoj të gjithë, i falenderoj edhe ekipin, për edhe të gjithë qytetarët për këtë situatë. Për mu për këtë gjana duhet që të investojmë për shtetë, për të investojmë në zjarfix, të investojmë në shëndetësi, të investojmë në arsim që të mund të bëhemi shtetë. Dhe kjo është vendi jonë, kjo është jeti jonë. Të në lidhëm edhe më nësë më në regull, shkort ju rritë, po. Shumë dhe kordohem me zotri të nderuarin doktor Ilirin, kur thotë se pa paragjykime, pa me 13 shkurti dita e kopshme, them dita e kopshme që ishte, ishte një dit ku kishim punë me një, aja autobusi, atë autobusin unë do të quaja një mini Macedoni, ku kishte Shqiptar, kishte Turq, kishte Macedon, mini Macedoni, dhe nuk kemi shiquar ne cilin të nëzgjerim. Kush fletë, si fletë, kush fletë, po, qëfar gjithë fletë. Kemi të reguar vetëm, si thonë, njerëzillëk, vetëm humanizm dhe fisnikëri, deri sa i kemi nëzgjerë, mandej atë pamundër që kanë bërë, të nderuarit, doktor, se nduar të këtyre kanë qenë pasagjerët. Unë ju falemdroj, e di se po shpejtoni për tikur, sa më shpejt që ishit sonde me ne, që na i dhatë këto informacione, shpresoj se nuk do ndodhen gjërat të tjera, po me gjithat jeta është e tjilë, nuk dim se qëfar mund të apret nesër, ne duhet jemi të gatshëm apo jo për çdo aspekt, kështu që shikues të ndëruar, ju falemderit edhe juve që ndatë kohë, që në ndoqët dhe që ndëgjuat dhe shpresoj se do i zbatoni gjitha këto rekomandimet mjekëve që i morët në aspekt kësaj ngjarje tragjike që ndodhi, do me thënë, me 13 shkurt, dhe zoti mos të përsëriten të tjera, të tila,
por jeta është e tillë siç tha më parë, me të vërtetë nuk dim se çfarë na pret nesër. Shpresoj se të lënduarit tashmë shumë shpejt do kthehen tek familjarët e tyre. Pra ju faleminderit që ishit me ne, shifemi të anën e ardhshme.